me dritën e vezullimit hyjnor në kraharorin e një nëne. Dita vjen me dritë vezulluese në krahët e një nëne, në prehjen e hyjshme të një premtimi të lartësuar në shenjtërim. Behen sfiduese ato kraharorë që i rrethvijnë me dashuri dhe adhurim plot shpirtje në përpjekjen e tyre për të ndjerë rrahjet e zemrave dhe ritmin e jetës, për ta përshkruar në një pulitje krejt gjithësinë e galaktikës, në një çast të vetëm. Në një puthje, në një vështrim, në një shkujdesje. Dita vjen me dritë të hyjshme në kraharorin e një nëne. Zbret nga qielli kjo magji dhe shpërthen duke u shndërruar në miliona vezullime në sytë e saj, kur vetë shenjtëria e jetës, Bekimi i frutit të ofruar si shpërblim, e lell me sytë plot qiej dhe e vesh me rrezatim plot buzëqeshje. Dita vjen me dritë në këtë çast, në atë që vetëm një nënë ndjen, zemra e saj e mat dhe shpirti i mirësisë së botës e kthen në altar, ku përulja më e përkorë lartësohet në besim të mrekullimit, me të cilat ne shpërblehemi. Dita vjen me dritë për ty nënë, për ty grua, për ty heroinë e luftërave për ta merituar hyjninë brenda vetes dhe në atë që është themeli i motivit tënd. Fëmija, beso ti, po mban në duar veten tënde më të vlertë. Ti po jeton ëndrrën tënde më të bukur. Ti po shijon frytin më të magjishëm të bekimit në mirësi. Dita vjen me dritë të lartë në krojet e syve ku lahen bukuritë dhe bekohen magjitë e jetës. Dita vjen në sytë dhe shpirtin tënd, nënë e ngallënjimeve. Dita t'u bëftë dritë ty, grua, nënë, shenjtneshë e asaj që ka mbetur e shenjtë në ty, sot e përgjithmonë. Amen.